Të nderuar shikues, jemi rikthyer në pjesën e dytë të pasdites me personalitetin në studio dhe temën për të cilën sot do të diskutojmë. Do të flasim në fakt për një temë shumë të rëndësishme, e cila ka të bëjë me fushatën 16 ditë të aktivizimit kundër dhunës në baza gjinore. Kjo fushatë në fakt ka filluar më 25 nëntor në ditën ndërkombëtare për eliminimin e dhunës ndaj grave dhe përfundon pikërisht pra më 10 dhjetor në ditën e të drejtave të njeriut. Në fakt do të flasim konkretisht në aspektin psikologjik që ka të bëjë me dhunën në baza gjinore edhe fushatën e 16 ditëve të aktivizimit në kuadër të dhunës me baza gjinore. Për të folur për një temë të tillë, ne kemi nderin dhe kënaqësinë që në studion tonë sot na nderoj një psikologe dhe njëkohësisht edhe aktiviste shoqërore, Flaza Jusufi Saliu. Përshëndetje dhe mirë se na erdhe. Përshëndetje Ariana, faleminderit, kënaqësia është e imja. Faleminderit shumë dhe privilegj që gjithmonë na nderoni nëpër emisionet tona. Atëherë fillimisht të flasim në aspektin psikologjik, por njëkohësisht edhe në aspektin shoqëror se si fillon dhuna ndaj grave dhe a ka gjithmonë lidhje dhuna psiqike me atë fizike. Dhuna ndaj grave nuk fillon nga shuplaka e parë, nuk fillon as nga sharja e parë, por unë e them se fillon shumë më herët, fillon prej në momentin kur në familjet tona nuk gëzohemi se ka lindur një vajzë. Bile edhe më herët prej në shtatzani, kur të tjerët shpresojnë se fëmia të jetë djalë. Të thot këtu i ka rënjët ajo pabarazia gjinore, e cila më vonë sjell dhe vjen deri tek dhuna. Është gjithmonë fizike, po dhuna dhe konflikti, të them, në çdo familje ekzistojnë konfliktet, dhe këto në thelb janë didukuri plotësisht të ndryshme, dhe konflikti në vete nuk është një dukuri e keqe dhe negative, po më rëndësi është se si ne i qasemi atij konfliktit, dhe a shohim të kemi qasje konstruktive për të zgjedhur konfliktin, ose shkojmë nga ajo që të përshkallëzojmë dhe të sjellim deri tek dhuna. A është gjithmonë fizike? Jo, ekzistojnë edhe shumë forma të tjera që janë shumë problematike dhe të dëmshme. Absolutisht. Dhe dhuna është e prezente shumë në shoqërinë tonë. Qoftë ajo se është e drejtë për drejtë, ose ka edhe forma strukturale dhe të fshehura. Pikërisht këtu desha edhe të ndërlidhem kur përmendet vendin tonë. Cili është pra realiteti i dhunës ndaj grave në vendin tonë? Në Maqedoni çdo e treta grua është viktim e dhunës familjare. Dhe me dhunë familjare nënkuptojmë do të thotë çdo veprim i cili një person përmes të cilit cënohet një person tjetër në atë familje. Do të thotë qoftë se është ajo dhunë fizike apo dhunë mendore, psikologjike. Realiteti është se dhuna ndaj grave nuk është një tregim i huaj. Ajo është pjesë e jetëve tona, e shoqërisë tonë, sepse ne jemi një shoqëri patriarkale. Dhe ajo themelet i ka atij dhuna ndaj grave. Realisht është numri shumë i madh. Shumë raste dhe përfundojnë me tragjikisht me femicid, por edhe numri i rasteve të fshehura dhe të padukshme mendoj se është shumë më i madh. Ne jemi një shoqëri për fat të keq, të cilët edhe pas vdekjes së viktimës ne gjejmë mënyra si shoqëri se si ta fajsojmë gruan. Pikërisht. Po, duhet të ndalem edhe pak në atë që përmendet që pak më herët lindja e vajzës në familje apo mentaliteti, pra si ndikojnë këto stereotipe dhe rritja patriarkale për shembull tek vajzat. Po, kjo është një prej çështjeve shumë problematike, do të thotë prej në fëmijëri, në për shoqëritë tona, në për shkollat tona, do të thotë ndëgjojmë çdo herë ato frazat se ai që të rreht të do. Kjo nuk është e vërtetë. Ai që të do kujdeset për ti. Dhe ne në këtë mënyrë të karaf, duroje, nuk është diçka problematike, ne normalizojmë dhunën, normalizojmë diçka që thjesht nuk është normale. Dhe kjo pastaj përshkallëzohet dhe thjesht ne jemi të mësuar se diçka përkundër kësaj do të dhunës ekziston koncepti i padhunshmërisë. Ajo është do të thotë që i del kundër, duhet i kundërvihesh atij banalitetit të cilit të thotë se duro kur dikush të rreh. Jo, duhet i kundërvihesh çdo person, do të thotë edhe kur i ndodhen dikujt tjetër, për t'i dalë ballë dhe për të thënë se jo, kjo nuk është e drejtë dhe duhet të ndalohet.
Stereotipet janë të shumta ndaj grave, ndaj vajzave që ne i ndigjojmë. Je në derë të huaj, je në shtëpi të huaj, duro, ule zërin, të karaht është normale, burë është, çdo kush e bën, edhe shumë të tjera, dhe këto lloj stereotipe do të thotë gjithmonë kjo është ai narrativi patriarkal që ushqehet dhe që, siç e thash më herët, normalizohet se është diçka që thjesht është pjesë e jona edhe ne duhet ta pranojmë si të tillë. Dhe sigurisht ajo pastaj ka edhe ato pasojat e veta. Absolutisht, dhuna çdo herë ka pasoja, çdo herë. Megjithatë është ajo çështja që përmendet edhe pak më herët, çështja e femicidit, që ndërlidhet shumë edhe me fshehjen e dhunës. Pse mendoni që gratë fshehin dhunën dhe çfarë pasoja mund të ketë kjo fshehje e dhunës ndaj gruas në këtë rast? Pikërisht çështja e paragjykimeve. Ajo është që e bën problematikën më të madhe, ne si shoqëri jemi shoqëri që shumë gjykojmë. Edhe shumë na intereson se çka mendojnë të tjerët për ne. Edhe shumë gra besoj që e fshehin dhunën, të them e maskojnë me buzëqeshjen e tyre, e bartin vetë atë barë thjesht. Edhe ajo sjell pasoja, fillimisht ajo ka pasoja psikosomatike, pastaj ato shndrohen në probleme të vërteta dhe në sëmundje të vërteta. Dhe statistikat tregojnë se gratë që janë konstant në dhunë, do të thotë kanë probleme shëndetësore prej më të ndryshmeve. Pikërisht, ne gjithmonë e mentojmë dhunën fizike, atë si dhunë ndaj gruas në këtë rast, por të flasim pak për format e dhunës familjare përveç dhunës fizike. Cilat mund të jenë? Po ka forma të ndryshme dhuna. Do të thotë kjo që është dhunë fizike, do të thotë në vete ngërthen ato lëndimet trupore prej më të ndryshmeve. Kemi dhunë seksuale, kemi dhunë ekonomike, që të them të drejtën për shoqërinë tonë është shumë e rëndësishme, pasi që gratë tek ne nuk janë të pavarura financiarisht në aspektin ekonomik, dhe do të thotë në këtë rast partneri që është dhunues ka në kontroll financat, ka në kontroll fuqia është tek ai, dhe kjo e bën më të vështirë për gratë që të jenë të pavarura. Pastaj kemi dhunën psikologjike, mendore që është shumë e rëndësishme, kjo ngërthen vete, do të thotë nënçmimet, ofendimet, frikën, komplet kontroll emocional ndaj partnerit. Dhe gjithashtu është edhe ajo dhuna pasive, e cila nganjëherë na duket kusht është më pak e dëmshme, por realisht ka të bëjë me atë kur partneri fizikisht është prezent, por jo edhe emocionalisht. Do të thotë gruaja ndjehet e vetmuar, e tërhequr, e nënçmuar, ka pushtërsime ndaj saj dhe kështu me radhë. Të flasim edhe pak në aspektin psikologjik për ciklin e dhunës. Se mund të na shpjegoni pra çfarë është cikli i dhunës edhe si zhvillohet, në çfarë ciklesh zhvillohet? Cikli i dhunës është diçka që nuk ndërpritet, ajo vazhdon dhe rrotullohet. Fillimisht fillon ashtu që viktima tenton ta parandaloj që mos të vijë deri tek akti dhunues, ta qetësoj dhunuesin. Unë shpeshherë përdori, kemi dëgjuar për atë prallën që e tregon me ujkun edhe me qengjin, kur i thot mos ma turbullo ujtin. Do thotë edhe pse qengji i thot unë nuk mundem të ta turbulloj ti ujtin, se ti je tu pi ujë atje ku del nga burimi, e unë jam këtu poshtë. Edhe atër ujku i kthehet i thotë bile edhe i mençur, po mbahesh, edhe e han. Kjo ndodh edhe në këto raste për ndërmjet viktimës dhe dhunuesit, do të thotë edhe pse viktima tenton mos ta provokoj, akti dhunues do të thotë ndodh, dhe pasi që ndodh akti, zakonisht në fillimet e këtine dhunave familjare, to pendohen, dhunuesi pendohet, mundohet kërkojë falje, ndoshta premtojnë se nuk do të përsëritet, dhe pas kësaj ka një periudhë të them qetësie, derisa të përsëritet e njëjta. Dhe kështu ajo qarkullon vazhdimisht, ka një cikël që nuk ndërpritet. Po megjithatë viktima është gjithmonë fajtore për dhunën që e përjeton, këtë rast gruaja? Jo, absolutisht jo. Do të kthehemi edhe pak te pjesa e ciklit që nuk ndërpritet, do të thotë ai cikël do të ndërpritet vetëm me ndërhyrje të jashtme. Ajo është ose do të ketë divorc, ose të ketë terapi psikologjike.
se ekzistojnë raste kur realisht kjo do të jetë interes nga të dy palët dhe të shkohet në terapi individuale fillimisht, pastaj pasi që të kalojnë terapit individuale, atëherë nëse nga të dy anët ka vullnet, atëherë shkohet në terapi familjare. Dhe ajo sjell deri tek përpunimi i konfliktit, që në vete ngërthen proces shumë të vështirë për të ndryshon komplet marrëdhëniet dhe është e patjetërsueshme që të vjet deri tek bashkëpunimi në mes të dy palëve, që të ndjehet siguria dhe besimi, se nëse nuk ka siguri dhe besim, thjesht nuk funksionon. Dhe a mund të shetë njëherë të sigurisht, duja dhe... a ndjetë fajsor, me çështjen e fajt, ma falë se, me çështjen e fajt është interesant, se tek ne thjesht ashtu shoqëria jemi. Çdo herë ai narrativi patriarkal kërkon fajin tek gruaja. Çdo herë interpretohet se gruaja ka bërë diçka, prandaj e ka merituar, edhe thjesht kur ajo ndodh se si që thamë, është cikël dhe ndodh në një periudhë më gjatë të jetës. Edhe thjesht viktima fillon edhe të dishoj tek vetja. Edhe është shumë e rëndësishme ta dinë se nuk janë ata që janë fajtore, se absolutisht nuk është as pak fert përveç dhunës që e bartin, ta bartin edhe përgjegjësinë e fajt të veprimit të dhunuesit në këtë rast. Ashtu që ta kenë qartë se faji nuk është tek ato. Megjithatë, çfarë i bën burrat në këtë rast, që janë kaq të dhunueshëm në fakt, nga vjen një sjellje e tillë, cilët mund të jenë ato faktorë që ndikojnë, që në këtë rast flasim për gjininë mashkullore, po megjithatë mund të jetë edhe anasjelltas në raste të veçanta. Pra çfarë mund ta bëjë një dhunues që të jetë i tillë? Absolutisht ekzistojnë rast. Mirë po, shumë numri më i madh i rasteve është që dhunues janë në këtë rast burrat, po shkaqe që janë të shumta, çdo herë themi fillojnë të kundi prej në familje edhe sjellin çrregullime, qofse ata kanë qenë në një moment të jetës së tyre vetë viktimat, se edhe ajo është një cikël i cili përsëritet, edhe ndron rolin nga viktima në dhunues dhe kështu me radhë, por ajo që edhe kanë ato çrregullime të ndryshme, mund të jenë çrregullime narcisoide dhe shumë të tjera, por ajo që është e rëndësishme të them është se ato në momentin kur janë në pozicionin e dhunuesit, ata janë njerëz të mëdhej dhe duhet të marrin përgjegjësi për veprimet e veta, ashtu që mendoj se as nuk duan dhe as nuk dinë dhe as nuk duan të ndryshojnë, sepse ai lloj jetese atyre u sjell një lloj komoditeti, një lloj kontrolli ndaj situatës, familjes, gruas, ashtu që thjesht ato kanë një luftë me vetveten, mirë po momenti kur ata sulmojnë, ndjehen superior dhe ndjehen të mbi fuqishëm mbi gruan. Realisht ata janë shumë të dobët dhe emocionalisht të ftohtë. Çfarë force gjejnë gratë që përballen me dhunën dhe realisht ku mund ta gjejnë ose ku e gjejnë këtë forcë që të përballen me një dhunë të tillë? Po për fat të keq këto gra nuk gëzojnë shëndet mentor të mirë, sepse dhuna ka pasojat të veta, por mekanizmat mbrojtës funksionojnë dhe punojnë. Të thotë ato mundohen të gjejnë mënyrë se si të gruaja të mbijetoje dhe kemi fat që organizmi është i tillë. Mirë po natyra e gruas është ashtu që gjejnë forcën tek dhimbja. Ato çdo herë gjejnë mënyrën se si të shkaku ndoshta i familje, si fëmiu të diçka që si të mbijetoj. Dhe forcën e gjejnë edhe tek ajo se ato thjesht nuk frigohen të ndjejnë dhe të përjetojnë jetën e vete edhe ndjenjat e tjera. Me që jemi në këto 10 ditët e aktivizimit për dhunën ndaj gruas, çfarë mund bëjmë ne si shoqëri ose çfarë mund bëjë shoqëria për të luftuar dhunën ndaj grave? Po mendoj se shumë çka mund të bëjë Ariana, dhe të them të drejtën edhe kjo sot ti çka e bën, edhe që jep hapësirë kësaj teme të rëndësishme, se është e përgjegjësi e krejt shoqërisë kjo temë, do të thotë mendoj se edhe kjo është një prej sendeve dhe elementeve të rëndësishme që shoqëria mund të bëjë, do të thotë vetëdijsimi se është pjesë e jetës tonë, se është pjesë që absolutisht sot ndoshta në këtë moment është të kujt i ndodh. Gjithashtu shumë e rëndësishme është mendoj fëmijëve, të rinjve të edukohen në këtë aspekt, të marrën në njohuri se çfarë është
pabarazi gjinore në më shumë aspekte. Edhe ato që përmendëm, edhe për dhunat ekonomike, do të pabarazin gjinore në krejt sfera, dhe të vetëdisohen thjesht se çfarë do me thonë një ka kjo. Gjithashtu edhe institucionet duhet ta kryjnë punën e vete me përgjegjësi dhe të reagojnë kur paraqiten raste të dhunës. Fushatat, organizatat, mediat të japin përkrahje dhe në vazhdimsi të punojnë për vetëdijsimin. Faleminderit shumë për kontributin tuaj, që gjithmonë në fakt e jepni për emisionet tona, mbi gjitha për një temë kaq të rëndësishme që i takon sferës tuaj, psikologjisë, por megjithatë edhe shoqërisë. Faleminderit shumë që ishi pjesë e emisionit ton. Faleminderit Ariana. Dhe asnjëherë mos të harrojmë se kjo një prej elementeve që stereotipike që u thuan vajzave është se çdo herë thonë të gjithë janë të njëjtë me shkujt, ushqehet një narrativ negativ. Jo, nuk janë të gjithë të njëjtë. Absolutisht dhe nuk janë të gjithë dhunues. Ashtu që burrat që janë realisht të fuqishëm, ato i respektojnë gratë. Do të thotë mos ndaloni në atë se vetëm krejt janë të njëjtë. Jo, nuk janë. Faleminderit shumë edhe për këtë porosi, faleminderit që ishe pjesë e emisionit tonë. Faleminderit Ariana. Të nderuar shikues, ishte pra kjo pjesa me personalitetin e ditës dhe tema për sot. Ju vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me ne, rikthehemi pas pak në pjesën e fundit të emisionit. Shumë bukur, super, ishte rahat. S'ka nga super.